femrat kanë diçka, duke qenë emocionale, kënaqen shumë me besimin islam, atyre loti i del shumë shpejt, ato lidhen shumë shpejt me krijuesin. A di çfarë ndihmon femrat që ta njohin Zotin shumë mirë dhe të jenë afër sunduesit gjithësisë, sepse brenda femrës krijohet një qenie. Kur dikush më tha kush është argumenti më i madh që më jep për Zotin e gjithësisë, thash kur foshnja arrit në muajin e katërt në barkun e nanës dhe nana është laboratori i gjallë që jeton, fillon dhe një fëmijë në barkun e saj, brenda një qenie jetojnë dy qenie, nana dhe fëmijë. Çfarë argument është domosdoshmë për të besuar se është turp? Nuk po krahasohet asnjë gjë më. Mos gëzoj njëri të flasi keq për femrën në islam, se femra është krijesë e madhe e Zotit nderuar pafund si mashkulli. Por dy ato dallohen në dashurim. Gëzoj njëri të flasi keq për femrën, se femra është krenare e madhe kur është vajzë ke babai i saj, se femra është e jashtëzakonshme si motor për vllajën e saj. Femra është në nivele të larta, ka thënë më i miri musliman është më i mirë që është me bashkëshorten e vet, ai kur bëhet bashkëshorte bëhet shumë e nderuar. Kush mund të krahasohet, s'ka baba, s'ka kush si përvajgjin e tokës që të krahasohet me femrën kur ajo është e nëntë, kur e pyetën profetin 3 herë tha nëna, pastaj vjen babai. Mos na vi keq fare neve sepse ajo mbetet shtatzone, mban në dhimbjet e lindjes dhe ajo sakrifikon pafund duke e puthur dhe rritur fëmin e vet. Mos krahasoni askënd me femrën se në islam ka një gradë shumë të lartë si nëna, as krahasohet me askënd.